Sot dua t'ju tregoj një gjë shumë të bukur. E di që po bie shi, po nuk ka problem sepse është një nga ato videot që ja vlen ta shikosh deri në fund. Po kaloj atë një nga kafet më të bukura të Tiranës, që quhet Juvenile Castello. Kush rrin në Tiranë e di sepse është afër liçenit. Dhe aty kishin vënë një statuj që është e nivelit botror. E kuptoni ju çfarë po them apo s'e kuptoni më? Kanë vendosur statujën e Ismail Kadares, po cilësia e saj është aq e lartë, është aq e bukur, saqë do habiteni vetë kur shkoni ta shikoni. Ky është një nga ato vendet që Kadaria sa herë që ishte në Shqipëri e pinte këtu kafen çdo ditë, dhe ky ishte një vend takimi për miqtë e tij dhe lexuesit. Normalisht unë nuk e di se çfarë librash keni lexuar ju për Kadaren, por dua t'ju këshilloj një libër që unë e lexova së fundmi dhe më la mbresa të thella. Libri është për të gjithë ato persona që duan të dinë më shumë detaje rreth jetës së shkrimtarit të madh. Për shembull, një detaj që e lexova te ai libër ishte kur Kadare tregon momentin e arrestimit të tij në Gjirokastër. E kuptoni ju më? Kadare që nga arrestuar në Gjirokastër dhe besoj askush nuk e di. Lexoni librin se nuk do zhgënjeni. Po i lej 2 sekonda me pamjet e liçenit të Tiranës. Shihemi prapë nesër.